deklaroi lidhjen pas daljes nga programi, ndjekësit të bindur që Sindi po gënjen, ja përplasin në fytyr, nuk e ke një të tillë. Sindi Loci ishte një nga vajza që realizoi takime me meshkuj të ndryshëm brënda programit, por që nuk arriti të dilte përputhur. Për të zhidur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ish konkurentja pa kohë pas daljes nga programi deklaroi se ka nisur një lidhje të re dashurie, por nuk ka zbuluar kur asnjë detaj më tepër. Kjo ka bërë që ndjekësit të hedhin dyshime se Sindi ka një të dashur, madje dhe i kanë shkruar duke i thënë në sy se mendojnë se ajo po gënjen për lidhjen e re. Në pyetje të shumta se kur do ta postoj të dashurin, ish konkurentja ka thënë se do ta mbaj private, ndërsa atyre që po dyshojnë në vërtetësinë e saj, Sindi është përgjigjur, po ashtu duke tentuar t'i bindë se po kalon një periudhë mjaft të mirë me partnerin e saj.